Të nderuar shikues, gjithë dhe mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur këtu në InfoFtes në televizionin sot shtat. E gjithë hapësira e minutazhit ton sonte do të shkojë për figurën e Muhamedit, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të. Natyrisht do të ndalemi edhe tek imazhi i myslimanit apo edhe tek filmi më i fundit i prodhuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës me titull Pafajësia e myslimanëve. Për gjitha këto, sot kam në studio Bekir Halimi, hoxhën e Shkupit. Mbrëma dhe mirë se keni ardhur. Me mbrëma dhe mirë se ju gjeta. Ndihemi privilegjuar që jam mysafir i këtij evenimenti që u mbajt në qytetin e bukur të Pogradecit. Për ne shqiptarët e andej kufirit londinez është janë momente emocionale dhe normalisht secili shqiptar, sidomos tani këtë 100 vjetorin e pavarësisë, e ndin veten të nderuar kur është mysafir, do thot i Shqipërisë londineze, po sidomos i qytetit Pogradecit ku kemi do thot miqë dashamir të cilët mundohen në format e tyre të shërbejnë këtë qytet me aktivitete dhe manifestimet e ndryshme. Edhe njëherë mirë se keni ardhur. Faleminderit. Sot keni mbajtur në fakt një simpozium në qendër të cilit ka qenë figura e Muhamedit. Ky simpozium do të mbahej në datën 19, është shtyrë për ditën e shtunë. Ka pasur zëra se do të ketë një protest dhe ndërkohë ka qenë vetëm një simpozium, diçka më tepër. Po fillimisht ne e falenderojmë të madhin Allah i cili na mundsoi që të jemi pjesëmarrës në këtë simpozium. Dhe ky simpozium është organizuar nga Lidhja Hoxhallarëve Shqiptar dhe Xhamisë Pogradecit, së bashku me Nin Islame. Ka pas keq interpretim, do thotë këtij organizimi, dolën llafe në media se flitet për protest që do të mahet me 19 shtator, faktikisht që do të ishte sakt. Mendoj që do të ishte një protest kundër filmit pa jo, jo, kjo s'ka qenë as iniciativë, as muhabet, thjesht ajo që tëra është bot, do thot, në organizim, ka qenë simpoziumi, që të shfridzohet, do thot, kjo zhurm dhe mediatike që bëhet në lidhje me këtë film, fam keq, që të shfridzohet për të njoftuar popullin musliman në Pogradecit dhe popullin tjetër, do thot, pjesën tjetër jo muslimanë në Pogradecit dhe rrëthin, mbi figurën, do thot, gigante madhështore të profetit Muhammed dhe, do thot, kjo ka qenë informata e parë dhe kjo ka qenë, do thot, synimi dhe dëshira dhe forzët ashtu edhe ndodhi. Të gjithë ajo që u spekuluan në media, madje me një fatkesi të madhe u ishtë liferuar në webfaqen e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se bëhet fjalë për protestë, kjo ka qenë domethënë dezinformat, nuk ka qenë sakt. Ka qenë një njoftim në internet. Dhe ajo faktikisht u hodh si në Tiranë. Nga mediat pastaj u hodh si një farë antireklame që ndoshta e shërbeu edhe simpoziumin domethënë me numrin masovik që ishte i pranishëm domethënë në vetë simpozium. Ndalemi tek simpoziumi. Kush ka qenë tema dhe qëllimi i tij? Qëllimi, sikurse e përmendëm, ishte thjesht shfrytëzimi i momentit, sidomos kur mediat i dhanë një hënë të madhe protestave, domthonë të vendeve të ndryshme islame, ku një pjesë domthonë kishte edhe dhunë të përdorur dhe ndodhi faktikisht vrasja të thotë fatkeqe e ambasadorit të Shtetit Bashkuar në Libi, që nuk dihet akoma domthonë oficialisht askush nuk ka dalë me deklaratë se kush e ka bërë, domthonë dhe kush e donon pas, si dhe qoftë, ishte të thotë një situatë mjaft jo e mirë, dhe fatkeqisht, po, media tona i dhanë njohën vetëm asaj anë dhe nuk të reguan, dhe thotë, në mënyrë, dhe më thonë, plotësuese edhe protestat tjera paqësore që u mbajtën në botën islame, sidomos ato protesta ku kishte pjesëmarrës edhe për të krishterëve, të cilët, dhe më thonë, zbashkën me muslimanët protestuan kundër këtij filmi, sepse ishte fyërje, si që avoni edhe vetë ambasadori, dhe thotë, ishte të Bashkuat të Amerikës tunën në Shqipëri, tha, nga i film jam i fyërë edhe une, jo vetë muslimanët, dhe thotë, ishte një integratë shumë në nivellit lartë, dhe më thonë, dhe shumë korekte, që i përkon, dhe më thonë, pozitës që e luan aji në vendin tonë. Dhe ishte shfrytëzimi momenti që lidhe hoxhallarëve të Shqipërisë, që në këtë moment unë jam si mysafir i tyre, dhe i xhamatit të Pogradecit, të shfrytëzojmë rastin dhe momentin që na tregojnë figurën, virtytet, tiparet, rolin që ka pas e profetit Muhammed, do thotë në historinë e njerëzimit, do thotë sepse figura e tij nuk ka qenë nderuar dhe vlerësuar vetëm prej muslimanëve, andaj jo rastisht edhe kryetari i lidhjes hoxhallarëve të Shqipërisë, Justian Topulli, zotëri i nderuar, dhe hoxha i nderuar e filloi do thotë fjalimin e tij me do thotë deklaratën e Michael Hartit, i cili në librin e tij 100 figurat me ndikim më të madh në botë, të parin
edhe në ditë, do thot Muhammedin, paqja dhe bekimi, Zotë qofshin mbi të, i cili vetë nuk është musliman, do thot, po të ishte musliman dhe të reagonte të i parin, do shtë do të ishte tendencionizëm dhe një anshmëri, po për vetë fakti që ai nuk është musliman dhe llogarit të parin, të reagon, do thot se figura e tij nuk lejon të përbartet dhe të fyhet në këtë formë, dhe ishte një moment, shfrytëzimi i momentit për të paraqit para opinionit ton, do thot me kumtesat tona në lidhje me këtë gjë dhe besoj që kaluam një mbrëmje shumë të këndshme në këtë qytet shumë bukur. Sa kumtesa patë sonte? Do thot ishin katër kumtesa, do thot e kryetarit lidhjes së xhallarëve për të qaruar do thot këtë informimin se është protestë në realitet ishte simpozium. Pastaj ishte kumtesa ime do thot provokimi dhe reagimet. Provokimi dhe reagimet kishin në qendër, kumtesa juaj kishte në qendër filmin Pafajësia e Muslimanëve. Po, Pafajësia e Muslimanëve si një provokim i radhës, sepse treguam do thot në elaborimin tonë se nuk është rradha e parë që provokon muslimanët me fyre të figurës do thot të madhe të profetit Muhammed, paqja dhe bekimi qofshin, Zoti qofshin mbi të. Ndodhi në 2005 me karikaturat do thot në gazetën daneze, pastaj do thot ishte po ka qenë edhe të kaluarën, do thot, dhe ishte qëllimi me tregu se këto fyerje vijnë nga një grup i vogël njerëzish, ku edhe vetë krishterët nuk janë dakord, do thot me atë që është bën. Sigurisht. Dhe besoj që këtu edhe krishterët do thot shqiptar kanë mbajtur një qendrim. Sigurisht, domethënë reagim ndaj filmit. Në saj domethënë janë kundër fyerjeve se fundi fundit, sikurse u përmend edhe në kumtesën e dytë nga të gjithë duhet të respektojmë besimin e njëri tjetrit. Se do të bëhet fjalë për parimin e pengesës së guximit për të fyer të gjithë pejgamberët. Këtë rast ne si musliman besojmë se edhe Isa Jezusi është fe dhe respektuar besimin e tij. I dërguar i Zotit, dhe se ne kur reagojmë për figurën në modon e profetit Muhammed, ma automatizëm reagojmë edhe për figurën e profetit Isa, që e themin ose Jezus, që e themin dhe mund të krishterët. Dhe në këtë formë, do thot, kumtesat, katat kumtesat, do thot, i dhanë një pasyur të plot, asë sa na i pëke mundësi dhe më thonë koha, sepse ishte e limituar e kufizuar, për të dhonë një pasyrë të sakt dhe të denjë, domethënë për figurën e profetit Muhammed dhe profetëve të tjerë, kanë qenë domethënë të pranishme në sallën ku ishim ne. Dy kumtesa të tjera? Kumtesa e dytë kishte të bënë me kumtesa e dytë kishte të bënë e treta në realitet kishte të bënë me qëndrimin e Islamit mbi besimin në gjithë profetët e Zotit, që nga Ademi alayhi salam deri te Muhamedi, paqja dhe bekimi i Zotit. Dhe e katërta? Dhe e katërta ishte, do thotë, tiparët dhe virtytet e profetit Muhammed, do thotë si ishte kulmi ose thelbi i gjithë simpoziumit, që tregon anët, domethënë, dhe vlerat dhe virtytet dhe nivelin e lartë të moralit që kishte profeti Muhammed. Simpoziumi është mbyllur me sukses. Sigurisht ajo që ndoshta për befasitë të disa qarqeve ogurzeze, që ndoshta pritshin reagime domethënë të ndryshme, që ata ndoshta edhe janë fabrikuesit e lajmit për protesta, ju prish atyve plani dhe nuk ju doli si ata e kishin prit, për fatmirësisht do thotë fatmirësisht për qytetin e Pogradecit, për të gjitha institucionet e shtetit në Pogradec, fatmirësisht për gjithë Shqipërinë, domethënë simpoziumi përfundoi në mënyrë më dinjitoze të mundshëm, erdhën me qesin maksimale, e dëgjuan me qesin maksimale kumtesat dhe dorën domethënë qesin ashtu si kurse i përket një besimtarit se muslimani që nga përshëndetja ti fillon me paqë, paqja e Zotit qoftë mbi ty, selam aleikum, që është do thot një shprehje e njohur tek na musliman dhe përfundon me paqë, do thot dhe emri i Zotit është paqë, dhe kështu që muslimanët vazhdimisht reflektojnë paqen, qetësinë dhe durimin. Dhe për këtë shkak, brenda kumtesës sime ishte edhe një fjalë një dietari të bashkuar musliman, nëse hidhrohemi për pejgamberin ton, për profetin Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të, atë të reagojmë konform sjelljes dhe moralit që na ka mësuar profeti Muhammed, dhe kur analizojmë biografinë e tij, do thotë ai jo se s'ka përdorur dhunë, po as fëmijë nuk ka ra që na si prit për shembull gjithve na ndodh për shembull gjatë hidhrimit të revoltës, për shembull të marrin ndëshkim nga një plakaresh t'i japin fëmijëve ton, i dërguar i Zotit Muhammed i cili kishte fëmijë, ishte do thotë pushtetar, ishte i pushtetshëm, mirë po as fëmijës nuk i ka ra me shëplak, jo po as me gjellat më të imta, madje është interesant për të theksu këtë gjë për të regu sa tolerancë maksimale që është e pamush me njëri u të besim e musliman. Po dhe, dhe dhëtë profeti Muhammed, paqja dhe bekimi, zotë jetë në te, të regon njëri prej shërbetorve të ti që ka shërbyer 10 vite, Enes Ibn Maliku ka qenë fisit mi nana vetë e dërgon në shërbim të profetit Muhammed, thot 10 vite kam shërby, as një herë nuk më tha pse e bërë këtë gjë kështu, e pse nuk e bërë atë gjë ashtu. Jo më të qërton, e më slasim
të jep ndonjë shqiptar, domethënë për ta dënuar atë ose për ta korrigjuar atë. Zoti Alimi, ndoshta diçka më tepër nga kumtesa juaj. Po, ne do thotë e shfrytëzuam rastin që të udhëzojmë besimtarët musliman në format më të mira që mund të reagohet karshë do thotë këtyre provokimeve që vijnë nga këto qarqe, duke treguar pozitën e lartë që ka profeti Muhammed paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të, karshë filozofëve të tjerë se ndoshta njerëzit shpeshherë janë viktimë e perceptimeve të gabuara të vetat ose janë viktimë e informatave jo të mjaftueshme në lidhje me një fenomen dhe në gjuhën e fesë është një rregull fetar i cili thotë gjykimi për një gjë është rezultat i perceptimit të asaj gjëje. Dhe kur njerëzit u mungon perceptimi i plot mbi figurën gjigante madhështore të profetit Muhammed paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të, atëherë normalisht krijohen stereotipe dhe paragjykime dhe nuk mund të vlerësohet, madje edhe nuk mund të kuptohet faktikisht ndoshta edhe te kalimi i kufive gjatë protestave, se për shembull shpesh njerëzit nuk mund ta kuptojnë domethënë se çfarë dashurie ushqejn musliman ndaj figurës së tij dhe respekt për të. Dhe për këtë shkak solla për shembull të disa filozofëve që kanë ndikim të madh në formimin e mendimit bashkohor filozofik, mirëpo që fundi i tyre ka qenë domethënë i keq, ka qenë ose dënim me vrasje ose domethënë vetvrasje ose përfundim në spital të çmendurish ose domethënë i dënuar për vetmarrje, po. E tani, kur njerëzit i kanë këta figura para vetës, nuk mund të kuptojnë se profeti dallon, se profeti i Zotit Muhammed dallon kresisht për këtyre figurave që ata kanë ndikuar në formimin e mendimit bashkëkor dhe ai do thotë fillimin, zhvillimin dhe përfundimin e ka në mënyrë më të mirë të mundshme dhe normalisht nuk guxojmë na asnjëherë të mendojmë ta përballim figurën e tij, po duhet. E tani, pjesa tjetër ishte se si duhet të reagojmë. Andaj do thotë prej mënyrave që i ofruam na në kumtesën tonë është që reagimi më i mirë do të ishte që na do thotë të publikojmë biografinë e profetit Muhammed, që njerëzit të informohen në lidhje me të. Përderisa gjithë ne kemi kohë të lexojmë romane të ndryshme prej autorëve nobelist dhe jo nobelist, me rëndësi domthonë të kulpote, atëherë s'pako do të gjejmë një kohë të ne kemi disa lloj botimesh, kemi të shkurtat, mesme dhe pak më të thelluara, të lexojmë biografinë e këtij profeti dhe ta njohim për sa afërmi. S'është kush ta besosh si profet. Thjesht lexoje për kulturën, pasi që shikoni, ne jetojmë deshtëm apo nuk deshtëm shejku me radhë, jetojmë pranë njëri tjetrit, do thotë musliman dhe jo musliman. Kështu që sikurse musliman që kanë kulturë gjerë mbi jetën dhe biografinë e Isaut alayhis salam ose Jezusit, nuk është keq që edhe krishterët të kenë informata mbi profetin Muhammed. Bilëm, për shembull, është interesante, është edhe paradoks i madh. Në Amerikë është bërë një statistikë, e kanë pyetur për shembull aftën, cili është besimi islam, thotë muslimanët adhurojnë 99 zota. Për shembull, për biografinë e Muhamedit, për shembull, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të, kanë mungesë informatash elementare. Po fatkesit jetë me madhe edhe një pjesë e madhe muslimanëve nuk kanë informata. E pra, literatura ekziston edhe... Po, tani është e dhjetë, është në disponim, po... I keni bërë thirrje sot në përmjet simpozjumit për të informuar drejt dhe sakt. Kjo ishte njëra prej, do thot, forma e tjetër është, do thot, që organizimi i simpozjumeve për të vetëdijsuar njerëzit në këtë drejtim, forma e tretë, do thot, është që të përgatitet, do thot, emisione dokumentare, filma të animuar, edhe debate televizive, dhe këtu do thot potencova rëndësinë e medjave për të qenë domethënë të paanshme në ndalemi pak më poshtë. Ndalem tek filmi. Ky film që ka sjell gjithë këtë tërmet, gjithë këtë fortunë në vendet islame, një ambasador amerikan i vrarë, ka mbritur filmin në Shqipëri. A keni informacion? Filmi në internet është gjithandej. Do thot ai fillimisht filmi, shikoj, filmi është produksion është para 2-3 muajsh, është postuar, domethënë është fut në internet, në YouTube, do thot ekziston, smoku sekvenca prej tij, dhe po ajo që është, do thot kush e studion, dhe analizon filmin, producentin e filmit, pjesëmarrësi shef se është produkt kontravers, do thot po anashkaluar etika. Për jo për etikës, po fillimisht treguohet se është tendencioz dhe me synim të shkaktimit të trazirave. Pse? Se vetë aktorët e filmit nuk kanë qenë vetëdijshëm se
për çfarë fundi do t'i jepet domosdoshmë këtë film. Andaj ata e padisin producentin në gjyq në Amerikë, do thotë dy prej aktorëve që kanë qenë pjesëmarrës. Producenti do thotë vjen do thotë për një proveniencë domosdoshmë kulturë caktuar dhe me probleme të caktuara para rendëse, për shembull, i akuzuar për mashtrime bankare, i akuzuar për ikje tatimeve, do të vjen për një figurë dhe kjo është një element interesant se gjithë ata që janë mundur ta përbashkëtin figurën e profetit Muhammed paqja dhe bekimi që zoti qofshin mbi të, janë njerëz pa karakter, njerëz janë pas fond moral të theksuar. Janë zakonisht akuzuar nga shoqëritë ku ata jetojnë për krime morale, domethënë. Zoti Alimi, ju vet në YouTube e keni parë këtë film apo s'keni dënjuar? Do thotë unë s'e kam parë gjithë filmin, drejtë më thonë ka qenë ignorim i qëllimit, për shkak se nuk meriton, do thotë ai film i cili nuk ka vlera artistike, domethënë e mos flasim për vlera historike, që unë të bëhem, do thotë, përkras me shikimin atij filmit. Ka qenë ignorim i qëllimit, do thotë, ndaj filmit për shkak të, do thotë, të edukimit ton që mos t'i japim bujë edhe zhurmë, do të gjërave që s'kan vlera. Na duhet të mësohemi gjithë si shoqëri që të vlerësojmë vlerat. Shumë dhe edhe një kuriozitet, bëhet fjalë për një film artistik apo dokumentar? Pafisia film artistik, po është, do thotë, është si themi na nga maqinë shkëlë kategori, do thotë, nuk ka asnjë vlerë artistike. Do thotë thuhet që kanë harxhuar 5 milion, do thotë, dollar, mirëpo nuk ka vlerë artistike, nuk ka vlera, domethënë që ja vlen të shikohet. Andaj do thotë unë isha kundër parimit që të shohim se çka thotë se nuk ja vlen. Nuk është një film që, se për shembull, ka kritik dhe ka, do thot, ofendim. Kritika ja vlen të lexohet dhe të debatohet, ama ofendimet nuk jemi na mazoista të vetë dënohemi tani të shikojmë për shembull si dikush tallet me profetin ton që është gjë më e dashur tek ne dhe na tolerojmë që ai të fiton viewsa, shikues domethënë YouTube edhe të thotë ja, shiko filmin im, bëni bujt të madhe dhe jehoni dhe mori kaq viewsa. I dukshëm edhe nga ambasadori i Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Tiranë, zoti Arvizu, edhe sot kryeministri i vendit nga Italia sigurisht e ka hedhur poshtë imazhin e filmit edhe sigurisht ka mbrojtur vlerat e komunitetit. Po ishin mu këta dy deklarata që do thotë treguan një mirëkuptim të rëndësishëm, sidomos nga ambasadori Arvizu në lidhje me deklaratën dhe qëndrimin e mufti të Shkodrës, zoti Enderoft, i cili do thotë e tha se edhe unë ndihem i fyer sikurse edhe musliman, që ishte një do thotë solidarizim, do thotë dhe një kundërshtim i kësaj forme të komunikimit mes feve dhe civilizimeve. Dhe ishte do thotë deklarata e sotit nga kryeministri Berisha, i cili do thotë tregoi se kapaciteti i hoxhallarëve që i ka Shqipëria janë të përgatitur që t'i bëjnë ballë sfidave të ndryshme dhe provokimeve në formë madinitoze dhe padyshim se në këtë deklaratë të kryeministrit futet edhe simpozium i sotit që është bërë në Pogradec. Edhe kjo është një rastësi, një koincidencë shumë interesante për mua e kançme, Pogradeci si qytet domethënë kufitar, qytet me liçe. Po zgjodhet Pogradeci. Thjesht e zgjodhi populli i Pogradecit, do thotë nuk është simpozium. Po simpoziumin e zgjodhi vetë rinia aktive e cila ja don të mirën këtij vendit dhe i jep një laramani domethënë me aktivitete të bushme dhe begatshme sikurse është kjo. Me pak fjalë mund më bëni një përshkrim të shkurtër të figurës së Muhamedit? Me pak fjalë shumë vështirë. Do thotë do të jemi shumë poet i ndaluar. Atëherë do thotë ne për të përshkruar elementet bazë kryesore të figurës së profetit Muhammed paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të, na duan seriale, na duan emisione, jo një emision, por ajo që do ta them, po gjërat elementat e trasha, domethënë të figurës së tij, mjafton një citat kuranor ku i madhi Allah në Kur'an thotë ne ty o Muhammed kemi dërguar mëshirë për botrat. Thotë qëllimi i dërgimit të tij është që të mëshirohen njerëzit. Dhe kjo potencohet në shumë versete kuranore dhe në shumë porosi profetike. Dhe prej tyre është mëshiro ata që janë tokë, të mëshiron ai që është në qiell. Nuk mëshirohet ai që nuk mëshiron. Do thotë poenta është kjo që mësimet e Zotit, mësimet hyjnore të Zotit të lartë madhërishëm dhe mësimet profetike e kanë një qëllim që njeriu që i afrohet atyre mësimeve dhe strehohet ndër ato mësime, mëshirohet, akumulon vetvete mëshirë dhe kjo është një element që fatkeqësisht njerëzve sot nuk mungon. Komunikimin e mbrojtshëm familjar, mos flasim komunikim me vetveten madje, mos flasim komunikim me tjetrin. Mëshira si element do thotë e cila e mban gjallë komunikimin mes njerëzve. Bile këtë drejtim
Zoti i Plotfuqishëm thot Allahu e ndahu mëshirën në 100 pjesë, një pjesë e lanë në tokë me cilën mëshirohen krijesa dhe 99 i rezervoj për në jetën pas vdekjes, jetën e mëshueshme, ku do thot do të mëshirohen nga mëshira e madhe Zotit, dhe se gjithashtu Zoti tregon se Allahu e shkroi mbi fronin e tij se mëshira ime do të dominon hidhërimin tim, se normalisht Zoti i Plotfuqishëm e do thot e ka edhe epitetin e hidhërimit që me të ndëshkon gabimet e njerëzve. Gjithashtu prej parimeve bazë me të cilën dallohet dërgimi i Muhamedit paqja dhe bekimi i Zotit që si profet i Zotit është se ka ardhur për të përsos virtytet morale. Shikoni, kjo është një element që hala kemi nevojë na të debatojmë për moralin dhe vlerat morale. Hala kemi njerëz që janë amoral, do thotë, dhe që fatkesish, do më thonë, i shkelin parimet morale në momentet caktume kure kanë pushtetin ose kure kanë mundësin. Dhe për këtë shkak thot i dërguar i Zotit Muhamedi paqja dhe bekimi i Zotit qofshin me të vërtetë jam dërguar për të përsosur virtytet morale. Do si qëllimi pe qëllimeve finale të tij është përsosja e virtyteve morale që njerëzit do të ushqejnë mes vete një sistem të tërë të vlerave me të cilat do të komunikojnë mes vete dhe do të krijohet një mirëqenie dhe një jetë me diversitet po me mirëkuptim. Për shembull, se ne shqiptarët jemi një shembull i mirë i jetesës në diversitet dhe mirëkuptim shekuj me radhë. Dhe kam pas rastin që takoj me një profesor të studimeve islame nga Holanda, i cili kishte vizitonte Maqedoninë para dy viteve dhe erdhi te unë në zyrë të takohet me mua dhe thonte kam ardhur që të komunikoj me ju për të marrë përvojën e Ballkanit të jetesës në diversitet dhe mirëkuptim për ta transferuar sot në Evropë si diversitet kulturor që ndodh sot për shembull në Evropë. Prandaj do të na kemi shumë, nuk duhet jemi vetëm për ato që marrin nga Evropa. Kemi edhe çka t'japim. Se Ballkani do të është një djep i civilizimeve dhe kalimit të civilizimeve të ndryshme. Do të thotë që na kemi një thesar dhe një sfond të madh të përvojave të mira që kemi mundësi t'u hapim edhe tjerë. Nuk kemi nevojë vetëm të konsumojmë vlerat e huaja, na kemi mundësi edhe të eksportojmë vlerat tona, të cilët i kemi trashëguar si përvojë e gjyshërave dhe së gjyshëve tonë. Kështu që shembulli shqiptarëve të cilët jetojnë brenda një diversiteti të madh kulturor fetar, por me një mirëkuptim, do të skajshëm, kjo ka ardhur rezultat i mësimeve fetare që neve na ofron mu ky pejgamber profet për të cilën domethënë duke folur Muhamedi paqja dhe bekimi i tij. Sjellja e tij për shembull ndaj familjes, ndaj gruas. Shikoni si e vlerëson, do thotë, se shpeshherë Islami akuzohet her pas here për shembull se nuk jep të drejta gruas. Për shembull në Kur'an një kapitull i plot e ka emrin Marja. Një kapitull i plot e ka emrin gruaja. Do të kapitull të veçantë, nuk ka kapitull buri. A këthen, ama ka kapitull i gruja, ka kapitull i Merjeme, për shembull, nuk ka kapitull Isau apo Jezusi. Edhe pse fletë edhe për Jezusin aty. Për respektohet. Po, për me të regu e rëndësin që ka. Jo rasisht Muhamedi, paqja dhe bekimi, Zotë që fshimi të thot, më i miri për jush, është më i sjellshmi për jush. Dhe më i sjellshmi për jush është ai që është më i sjellshmi me gruan e vetë. Kjo është kulmi do thot. Ose thënia tjetër, gjenetik, parajsa, është e këmba e nanës. Respekt maksimal, shiko. Do thot, që edhe, kush nuk emocionohet me nanën e vetë? Sigurisht. Do thot, janë, e ky motivin që sot fatkesisht, kemi njerëz që i praktisin prindrit, në përshëmë, andajnë kulturën tonë, shqiptare, që është rezultat i ndikimit fetar, edhe pse na kemi sot për shembull shkrimtar shqiptar, kemi na shkrimtar shqiptar që dojnë ta largojnë ndikimin e fesë në formimin e identitetit tonë kombëtar. Mirë po, ato janë vlerat që nuk mund të mohohen, se janë gdhenë shekuj me radhë. Andaj jo rastësisht për shembull kene në dekadat e kaluara, mos flas shekuj të kaluar, s'ka pas institucion shtëpi e pleqshme, azili i pleqshme. S'ka ekzistuar, se ka qenë turp. Nuk i ka shku ndërmend njeriu babën dhe nënën ta çon azil pleqshve. Shka që e parafytyrum me andës ka mund të shëfë. Që sot fatkesisht në kemi kësi fenomene dhe mund kemi ndërtimin në azilit e pleqshve si rezultat i mungesës të zbatimit të mësimeve profetike që ne kam sot dhe thot Muhamedi paqa dhe bikimi zot dhe vëzhët e ti për nga merë më herët. Elementi tjetër, për shembull, sjellja e tij me jo muslimanët, edhe kjo për shembull muslimant jo tolerant, edhe qëllimi i filmit është të tregon kështu, muslimant jo tolerant dhe muslimant domthon epsharak. Shikoni puna e sjelljes së Muhamedit paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të me jo muslimanët. Normalisht në Mekë ka pas idhujtar dhe në Medinë ka pas hebrej. Me krishterët është taku pasaj më vonë domthon në
në Sirinë e Sodit, faktisht në që shqyt Sham atëherë, për ndryshim normal. Një hebrej fqi i pejgamberit, do thot Medinë. Ja çdo ditë në shenjë, domethënë mllëfin ndaj tij i hedh bërlloqet e tija para derës profetit Muhammed. Një ditë, dy ditë, ki çdo ditë del edhe i mledh bërlloqet, i vendon ku e kanë vendin edhe hesh edhe vazhdon jetën. Disa kjo i kjo ndodh një kohë pak sa më e gjatë. Një ditë për ditëve e shef se nuk ka bërlloqe para derës së tij nga komshiu i tij jo musliman. E thot ki sigurisht që ka se mur pasi që ka, i ka ndodhur diçka pasi që se ka bëu veprën e zakonshme dhe shkon ta viziton në shtëpi. Shikoj, ai i bën shef, i bën probleme, i bën vështirësi. Ky kur e kuptoi se sigurisht mund t'i ketë ndodhur diçka, shkon ta viziton në shtëpi. Kur shkon viziti, me vizit ta viziton e shef se ai ka qenë i semur me të vërtetë. Dhe tani ky komshiu i tij që i bënte këto sherrë tha, si som vjen turp mua ti bëjmë këto sherrë, që kam menduar keq për ta. Shikoj ai kur unë sumura edhe pse i kam bërë sherr, ai vjen të më viziton, edhe do thot pastaj bëhet sebeb. Kjo si edhe e mirë, po. Kjo element kulturor se shikoni çfarë kemi, çfarë udhëzimin këtë drejtim. Thot i dërguar i Zotit paqja dhe bekim, kush beson në Zotin dhe ditën jetën pas vdekjes, le të kujdeset për komshiun e tij. Thot vinte Xhibrili, Gibraili, thot dhem shpirti i shenjtë dhe do të flitke vazhdimisht për komshiun, që të kujdesen për te sa që mendova se të bëhet trashëgimtar i himi komshiu. Thot e po jetash me komshi. Para me do t'i komshiu në kesh, ta kesh, për shumë, dhe ti t'jesh i kesh, vetë, po, jo, vrasja, zotën, jo rasi që këndodhë në di komshit kesh. Komshiu i mirë si dera e po, gjenemit, apo gjenetit, po, gjenetit, po, dhe komshiu i kesh si dera e gjenemit. Po, zotën të këne është bo koshia para shtëpis, dhe më kur të blenë njëri u shtëpi, jo kuptoj në kuptime po, simbolik. Dhe më kur të blenë njëri u shtëpi, dhe qka, zgjede komshiu në jo shtëpi. Normal. Se komshiu i mirë në shtëpit keqe të bënë rahat. Komshiu i keqe në shtëpin e mirë nuk të lenë rahat. Këta një pjesë e vogël, puna e luftës, për shumë, që profeti i Zotit në thotë nuk se thamë nuk ka rejt diken, një të vret diken, por ka qenë respektuos i marveshjeve dhe asë njësë ka thi i marveshjen. Nëse ka thi pare kundështare, nuk e ka thi. Ka vëndu dhe thotë sigurin, sigurin dhe garancet e emisarve të huaj, që është dhe gjithashtu dhe pregarseve që ndodhi për të kësisht, emisarët e huaj kanë qenë garantuar dhe është kanonizuar kënë regullat fetare islame, i garantuar i që futet ndaj letat kredencialet, tani që e bëjnë për shembull, i japin imunitetin diplomatik, për shembull të përfaqësuesit diplomatik në vendet e ndryshme të botës. Origjinë kanë nga kultura islame e cila do thotë ka dhënë garancë për të huajin që futet, do thotë me garancë nga shteti musliman. Dhe ai zgjon prekat. Andaj bile shikoni kush kanë sa lart thot profeti i Zotit, paqja dhe bekimi do të thotë kush e vret një njeri jo musliman që është futur me garancë në tokën islame, nuk nuhat aroma në gjenetit edhe e parajsis, edhe pse aroma në gjenetit nuhatet për një lakësi e shumë të madhe. Po. Insistim maksimal që të kryojmë një mirë kuptim, unë i fundit parimi fes është to, që thotë Zotin në Kur'an, thuaj erdh e vërteta, kush dojle ta beson, kush dojle ta mohon. Dhe ajo që na të gjitha komunikimet tona publike, u themi edhe intelektualve shqiptar, edhe politikanve shqiptar, edhe njerëzve dhe më thonë të mendimi të lirë, i themi, lexojeni Kur'anin, lexoni parimet e islamit. Pastaj e juve është ose zgjedhni ose mohoni. Ama ajo që ndodh e pa toleruar. Si ka mundësi të bëjmë kritik një libri të paralizuar, ë? Normal. Si ka mundësi për shembull të flasim faktikisht me paragjykime, kjo është nuk është nivel akademik i debateve dhe për këtë shkak do thotë kemi shpesh keq kuptime ose qëndrime të gabuara prej çarçeve të caktuara në lidhje me islamin dhe fen, dhe që normalisht të rinia jonë e cila është e liruar për shumë paragjykimeve dhe stereotipeve që i prodhohen dhe imponohen për shkak komunikimit masiv, për shkak të internetit, e cila do thotë krijon afërsi mes njerëzve dhe debate të nxehta që pastaj sigurisht definojnë në dhunë në probleme. Po pastaj krijojnë, do thotë krijojnë një hapësirë të komunikimit të re. Por do të fillon me një komunikim të nxehtë, mirëpo fillon ai komunikim të krijon një urë komunikimi të shëndoshit. Na jemi njerëz, përsëri flasim gjuhë dhe kemi nevojë të rikthehemi faktikisht të bisedojmë në mënyrë paqësore dhe fundi-fundit është botë e mendimesh dhe e fakteve dhe argumenteve, kush do të beson, kush do të mohon. Zoti Alimi, dhuna, intoleranca e këtyre ditëve të fundit, por edhe më parë kur ka pasur provokime, le të themi mbi simbolet fesë.
muslimane, e pasqyruar nga mediat, tashmë paradokohosh edhe këto ditë aktualisht, a përkon kjo me moralin dhe sjelljen e le të themi profetit Muhammed? Këtu kemi dy elemente që mendoj se është me rëndësi në këtë pyetje që parashtrohet të flasim. E para, sjellja do thotë e muslimanëve në reagimin në mëkashi fenomenit, jo gjëherë ka qenë konform sjellës dhe moralit të profetit Muhammed. Thot, përdorimi i dhunës në manifestimin e revoltës nuk është e justifikueshme fetarisht. Ne përmendëm, ai s'ka prek as fëmijët nuk i ka ra shuplak e jo më shumë se kjo. Andaj ishte një thonjë një dietarit bashkëkor që e përmendi, nëse ne hidhrohemi për hir të pejgamberit profetit Muhammed, edhe manifestimi i dhrimit ton tjetë konform sjellës së profetit ton Muhammed. Edhe kohën e tij kanë dalë njerëz dhe kanë shoh dhe kanë ofenduar, mirë po ai s'është akoma ndaj askujt. Se shakmon, edhe pse ka pas pushtet. Ti paramendo, për shumë, vjen njeriu e ofendon e shon, a i ka pushtet, ka ushtri, ka shtet, ka fuqi, bile, në kocë aktu me super fuqi. Me për nuk është takmon dhe jaskujt, thjesht për me tërgu se, dhe të kjo... Ka qenë për tolerancë. Për tolerancë, edhe mundi logarinë e ka të kryu si vetë, zote i plotë fëqishëm. Elementi i dy që mendoj se të mediat është me nësi për të potencu, jo gjithë dhe mediat në mund njërë... Atëherë ndalëm të figura mediatike, dhe më thënë, a gjithmonë mediat kanë dhe një informacion të sakë? Fatkesisht jo, edhe mendoj se kjo është një kontribut negativ i medjave tona, që duhet korrigjohemi, fundi që ne jemi, do të jetojmë neve bashkë, jemi sot edhe do të mbetemi me shekuj. Na këtu jemi, nuk mund zbrazën këto vende prej atyre që mendojnë ndryshe. Ajo kohë e denimit të atyre që mendojnë ndryshe ka kalu. Nëse na flasni për liri të mendimi, dhe më thonë, dhe respekt të ndërsjell, atë duhet na këtu jemi. Por dhe se jemi këtu, atë hajtë kjojmë ambjent për shtashën për gjithë. Media këtë rast dhe mund e ka përgjësin, edhe morale, edhe profesionale, që tjetë i paanshëm dhe ju, si kur se tani edhe ju jeni media, dhe dini këtë fundë, dhe dini se si është kjo përgjësi, informimit objektiv që i thuat, informimit objektiv duhet dhe më thonë, të regohen gjitha antë e situatës dhe informacionit. Nëse të regohet vetëm se një anë e informacionit, normalisht krijohet përshtypje e gabuar dhe krijohet, dhe thot, orientim i gabuar i mendimit të shikuesve, dhe më thonë, të informacionit që jepje. Dhe kjo ndodhë me elemente shumë thjeshta, për shembull në gjuhën e psikologjisë, dy njerëz qëndrojnë përballë njëri tjetrit dhe shënojnë numrin 6. Njëri ndjat, njëri të majtë dhe shënon numrin 6. Ju e lexoni 6, unë e lexoj 9. E tani na për shembull nëse do një e vërtet kjo është, e vërtet. Mirë po, si shikon nga kondi vetë, a para mendojnë nëse na kësajt vërtetës ishtojmë edhe elementit tjera, dezinformata. Pra që këtë rasti, për shembull, i protestave që ndodhen ka shi filmit, fatkesisht media tona nuk e dhanë protestën e përbashkët që muslimanve dhe krishterve në Kairën në Egjipt. Dhe ju mendoni pse nuk është dhanë? Po, kjo është për të kriju dhe më dhënë për shtypet gabuar se protestat e vetëm janë dhënshme. E dyta, nuk u dhanë shumë parullat të shkuara prej krishterve në Amerikë. Edhe ato e shënën parull. Edhe unë jam krishter, po nuk jam dakord me filmin dhe jam kundër fyere të ndjenjave të muslimanve. Edhe kjo nuk u dha, afan. Dhe thot, nuk u dha qëndrimi i shumë shkencëtarve. Në rezerva për pasqyrimin mediatik. Po, sigurisht, pa tjetër, mendoj se nuk është dhënë pasqyra e plot, edhe kjo ndikon negativisht dhe e ndihmon krijimin e stereotipeve dhe paragjykimeve, nuk e ndihmon krijimin e urave të komunikimit dhe të ndrimit të mendimeve dhe përvojave tonë, dhe mendoj se kjo është e dashme për shoqërinë tonë. Mirë, zoti Bekir Alimi, unë ju falenderoj që pata në studio, zoti Bekir Alimi, për gjithë ata që Në ndjekim në këtë moment, pikërisht në këtë transmetim të drejtë për drejtë, është një hoxhë nga Shkupi që ka qenë sot prezent në simpoziumin e mbajtur në qytetin tonë të Pokradecit mbi figurën e profetit Muhammed. Unë e shpresoj rastin që të përshëndes gjithë shikuesit, do thotë që përcjellin do thotë valte sot shtatit, një televizion respektiv që përcjellëm edhe lajmin, domethënë ishte ndoshta përjashtim për asaj që e folëm për mediat. I përshëndes të gjithë shikuesit që i përcjellin domethënë këtë emision. E lutim Zotin e fuqishëm që të gjithë ata që kanë qenë pjesëmarrës për të kontribuar në përhapjen e frymës pozitive të komunikimit të bereqetshëm dhe pozitiv në mesin e shoqërisë tonë, të shpërblejmë të mirat e tij. Ishte kënaqësi që u pata në studio. Ndërruar shikues, sigurisht takimi ynë do të jetë javës tjetër me një tjetër luftuar deri atëherë, miru pafshim.